Hello njerëz! Përshëndetje, mirë se erdhët në videon time. Unë jam Blerina. Unë veç pak sa u bona gati edhe thash mos dal m'ju flakru pa make-up se ka njerë Jo që bona diçka shumë, vetëm pakës syt i bona qështu. Flokt i kapa sot se edhe pro pritova mi la flokt, vetëm e kum bo një tush se ra shumë vonë edhe masnej pritova mi la flokt edhe thash pi laj sot në mëngjes po s'kam kohë duna me dalë kështu që veç edhe pak t'i bëj faqet edhe Në fakt jam tu dalë veç mi pi një kafe në qendër, me shëtit pak që ato se mi hek pak që të monotoni. Veç me dalë, o kam pijet një kafe jashtë edhe hajt, thash të shkoj ta pi. Masi edhe burri është pushim, thash se jo po dalim pakës nesër ja nis apet punës, punon me ndrrime edhe herë paradite, jo masdite, jo natën edhe diqysh shkon si lëmsh. Kështu që thash ta shfrytëzoj edhe dalim se fakt nuk jam ka di sot as çka me vesh. Nuk jam edhe shumë në disponim për mu vesh, nuk e di. Dje jam kon te mjeki i fytit, mi ka dhonë disa antibiotika se pakës më dhimke edhe mu kish bo infeksion, unë kam problem me këtë linjën e frymarrje, këtë linjën e frymarrjes, qysh mi thonë. E kom pas operu një herë, po apet mu ka bo, po nuk është nivel që duhet mu kon edhe pe pengon mbledhet ose mbledhet sekreti i kësaj ose edhe krijohet një farë infeksioni, kështu që mu ka kriju edhe ka ona tjetër, se unë i kom përdor pikat veç për këtë onën, po mu ka bo tash edhe të këndej, më pa dal si një kokër qëtu edhe më dhimke, po kur shkova dje te mjeki tha jo, e ki prej humve se pa që mu kish bo infeksion. Edhe më dha antibiotika, pikat humve, dy herë në ditë i kom, mëngjes edhe darkë, kështu që i duna mas bukës direkt mi pi, ose me buk. Edhe unë e hungra mëngjes, mase e piva hapin, tash qëtu e këqyri me dal. Thash shkoj ta pi një kafe se edhe dilli pak u dal edhe gjyna me lajtë në shpi. Edhe që është ftoft, s'ka gele, veç dilli me pa, pëlqen shumë. Të bona gati të veshna, se unë e qështu të fol të fol, veç kërë një burri masi të thonë, hajde mo, a je gati. Edhe bora nuk është diçka si në terezi dje, nuk e ka hongër as dreken, veç mëngjes ka hongër dreken nuk e ka hongër, edhe pse e kum qit dje, nashta jashtë mos ka hongër diçka që nuk e kum pa, se kjo e ka e ka shumë synin e unt, ka që shka të shajnë edhe hanë. Qaq mo. Edhe qështu. Këto u kriju një farë lomshi apet që s'ta merr menja. Ka mja nis. Aba, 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 kjo ku ka ra veç. Uf. As nuk e di qysh është koha jashtë, është ftohtë, është nxehtë. Shka me vesh. Diçka. Ta nali kamerën se kështu nuk di. Nëse më shihni tu bërë nervoz, ma mirë pi nali kamerën, kur të ki ka njëherë edhe shumë, nuk din shka me vesh. Kështu që për pak t'ju tregoj se qa kum vesh. E vesha qëtë bluzën. Se di, ja kum vanu synin mi vesh qëtë bluzën, po tash që e vesha, nuk e di. Është e Zarës, e nuk e di kur e pata ble vjet ose për vjet. Edhe këtë kam që si vodh me këto rruzat bardha, po nuk pi gjej, nuk e di, ka mu kanë skutar të vogël i kom pas, edhe s'ka kush që i gjen. E jaknen mendova mi vesh qëto, me ta kam shumë aty, edhe kom vesh shumë rrallë, edhe doket qështu, është si setër, është tepër e bukur, është e S. Oliver, edhe në fakt të kanë mirë, por nuk e di apo shkon me qëtë xhemperin këtu. Edhe pse kjo i ka pak vijat e kuqe, nuk e di qështu, nuk është të më pëlqye, me jakë në qetër, s'e di për momentin. Këtë ha? Kush? Qështu s'po më doket mirë. Ti më shumë në vërë. E pion ato? Hm? Ty për t'ja. A, me vesh që të palte. Po. A. Ma ma bukur kështë ja. Ja, bukur për në zet. Në zet, a? Haj, masi po thot burri, ma mirë qëto, për veshi, qëto. A në nështë? Ma bukur kjo? Mm. S'ka më të bluzë. Më po doket që që kjo s'më të shkon. A, s'pe marrë së shtë. S'pe di as koha që është, a më. Zet. Shumë? Po. Ti bëj pakës flokët më e kja. Se? Në qohën që të fije. Kjo frizur dënë mu lepi. Unë që sa erdha në shtëpi edhe të më ju tregu disa sene shumë shumë bukura që i kum ble sot. Sot mas pari jemi shku në qendër, kemi pi ka një kafe. Kemi shëtit pakës aty, edhe mas ne vendosëm më shku në Jysk pakës, në patëm në Aldi me ble pakës harq, edhe mas ne patëm më shku në Action. Edhe kështu që, se patëm kohë deri në 3 e gjysë, djali që atëherë e kryke shkollën, patëm kohë deri atëherë me mu shëtit edhe me këqyrë sene. Kështu që na i blem disa sene, o shumë të bukura i kom marrë. As pari s'pe di kam ja nis. A, te Jyski nuk bleva kurgjo, përveç të dy peshkirave. Qëto dyja i mora, i mora për shtëpi atje, edhe pse kam atje boll, po thash hajt edhe qëto dyja, më pëlqyn, i mora, thash me s'dal durthot. Kështu që i mora veç qëto dyja. Mas ne shkum te Aldi. Te Aldi më pëlqyn qëto plafa. Unë qëto e kum qel, se kur i pa në kerr nuk mu duru. Edhe thash ta shoh. Mu doken ato të mirë, të plot pakës, unë këto i mora jo për këto në shtëpi, por i ku marr për ku shkojmë e në shtëpi tonë e në Kosovë. Si vjet kemi vendosur më shku mi prit vitin e ri atje, kështu që jarganat e dimnit i pata ble, i pata qu jo vjet, po par vjet, edhe kështu që tham t'i marrim edhe disa plafa, se s'na ka ra, na ka ra veç verës, edhe ato jarganat nuk më kanë ra mi përdor. Po i pata marrë te Jyski, edhe janë tepër asi trash të mirë, kështu që mendoj që për dimër ata janë perfekt. Edhe na pëlqyn qëto plafa. Faktikisht pas po burri, se sot ai kur u shku në fitness sot, se shku vetëm sot pa mu, se me antibiotika nuk guxova me shku. Edhe i shite Aldi, kish pas po, edhe kur ka marrë çka ka marrë për mëngjes do sene, edhe kur erdha i pash disa plafa të mirë. Thash, okej, masi kemi me dal edhe jim edhe në Aldi. Edhe ishin konë qëto plafa. Më doken tepër të mirë, tepër i plot, qëre sa i trash është. Edhe ngjyrat e më pëlqyn tepër, këtu është bezh, e bardhë me vija. Edhe na shkojnë këto ngjyrat atje shumë, kështu që Vendosëm prej këtënve mi marrë tri copa, se jemi n'dhomë pritjes, dojmë mu mlu, është pak flat, e i morëm tri kësi. Kështu që, edhe këtu i kam dy tjera, si qeli hitë, se to mas pari du na mi qitë mi la, edhe thash i pshtellin kese për me s'mo mu zhly, ku shkojmë ku shkojmë atje, e kemi hazër t'lane, edhe qështu. Nejse, këtu ka edhe diçka këtu. Ko ka që kjo, qëto drita LED i blevi burri i pa, 9 euro kanë me zbritje, nuk di sa kanë bo kështu. Po, a, 12 e diçka ishin konë kështu, e me zbritje 9 euro. Okej, 2-3 euro ma lirë, po ken ju dokën të mira, i murë, tha t'i provojmë. Edhe këto ken, mas ne, i mora disa çarshafa. Janë këto për për yogi. I mora disa çarshafa për matrace, që që thonë marë, për yogi, për uh, shilte, pra të shilte në krevetit ose jo, jogit madh. Edhe qëto janë, i mora dy të bardha, janë me mas 180 me 200, po bën edhe 200 me 200 nëse ki krevetin. Mas në e dy të bardha, njëjta, edhe tjerat dy krem kështu. Dy ngjyrë krem. Kështu katërta. Tash ti kam pakës ma shumë, i lo atje i kam i ndroj. Na vim veç për krevet tonin edhe për krevet, për krevet djalit. Pra, nëse zhlyet një, e shtroj tjetrën edhe i kam që aty. Nejse, këto kanë krejt te Aldi, po vazhdoj me senet ma të bukura te Actioni. Okay. Atëherë te Actioni. E morëm këto dyja. Mas pari që të tregoj qëto. E mora këtë mlojsën për krevet, më pëlqej shumë, edhe ngjyra më maj që më shkon shumë, se e kam krevetin qështu dyqysh, si ngjyrë nashta shumë pakës ma mbyll, po besoj që kam i shku, se ka ngjyrën shumë shumë të bukur. Edhe t'ju tregoj se kjo ke e fundit, po unë e mora. Edhe qështu qeli. Kjo kështu ashtu ka mu la, po shumë mirë që e kisha atë kesën, edhe ka kjo on, ka njëna on ish kështu, me këto si gjyla këto, edhe ka ona tjetër, është po ashtu me këto gjylat, po e ka materialin kështu pak ma kadife, nashta muj me thonë, kështu. Kjo është si ma e holl këtu kjo pjesa, kjo pjesa tjetër është kështu si ma e plot, nuk di që mi thonë. Sakt, si kadife këne, si ma e trash, këne si çarshaf ma i holl, edhe pëlqej shumë. Ka kjo ona ma shumë besoj që e vanoj, se kam krevetin kështu pak si me vija, edhe vanoj që kam i shku shumë, shumë bukur. Kjo ish shumë e madhe. Po, edhe kjo du të mu la. Që bën edhe motor aty në maqinë. Nuk e di a ka atë opsionin, po, po bëjka edhe maqinë mi tërë që perfekt. Atëherë kjo është, këto krejt duhet mas pari mi la une, mas ne mi rregullu në për vene. Këto që tjetër janë do sene shumë shumë bukura. Mas pari e ku marrë qitë fjongin. Nejse, ideja jeme për këtë fjong është për pish, për vitri. Kur e pash, thash, një herë e pash një ngjyrë gold, onën tjetër dhe thash, oh, jo, ngjyrë gold nuk, nuk e du, pëlqen du mi bo të kuqe, masi pata ble edhe disa topa që ju pata kartëzu. E pata më nuk vetë, se nuk desha që muj me gjetë. Dhe isha e maroj vetë në i fjong qështu diqysh, po dhe isha këto mi pas bishtat shumë të gatë, se kohëve të fundit pisho shumë në TikTok këto pema që pi zbukurojnë me kështu me fjonga të kuq, po me këto bishtat e gatë deri në fund pemës. Po thash, unë nashta ja gjej na i copë të kuqe edhe ja vanoj. S'ka gele, ja zgasa në atë. Nëse do këtë edhe kështu bukur, e lo edhe kështu, po ideja jeme u konë mi pas këto komt e gata. Deri në fund pishes, mundësish edhe me najt jashtë pishes. Ja ka nis qysh tash mi, mi qitë pishat edhe. masi kom me shku në Kosovë, kom i bo atje. Nashta e marrim edhe naj pishë gjallë, masi kemi me nejt veç dy javë. Nëse jo e blejmë naj pishë kështu thjesht normale edhe qështu. Kjo paska kushtu 3,99, 4 euro. Tjetër, kom ble disa sene shumë të bukura, i kom ble qëto drasat për ushqim. Edhe këto janë si drasa për servim, nëse ki me servu diçka të bukur, edhe i morra dy nga këto, thash nashta nashta muj mi qit edhe mishin, ose sallama, ose djatha, ose gjithçka mundesh këtu me servu. Edhe duket kështu, e kish modelin tepër të bukur. Paskan kushtu 3,99, 4 euro. Perfekt. Badiova, shumë lirë. Këto dyja. Masnej, unë mas pari i pash, i pash qëto. I pash qëto dyja. Edhe më pëlqyn shumë. Tash edhe këto i marr nëse du me servu shumë sene që më pëlqyn, që du mi, mi servu për vit ri ose për edhe për naj rast ose diçka. Ken vetëm dy të fundit edhe i morra dyja direkt, tash që a i gjej mo, as i gjej. Edhe pëlqyn se ken pakës kështu të fella, nuk e më dalin senet jashtë. Nëse servoj sallama ose naj pemë, naj çka do që servoj këtu, edhe mendoj që ka me dalë shumë bukur. Dhe i bona pak a shumë komplet me këto, edhe edhe pse është pak ma qetë, s'ko gele, pishkojnë. Kjo ke 6,95. Perfekt. Këto, këto ken krejt blerjet e mia, nejse edhe harq që lash në kuzhinë, e që tash vetëm pendrona, e piratoj ato ushqimet edhe pishtin frigorifer shako me hi e tek me hi. Ushqimet për ditshme të shtëpisë, shka i marr gjithmonë edhe thash t'ju tregoj ma shumë këto, e ato i lash aty. Edhe masnej thash t'hi t'lana, se flokët i kam vaj. Kështu që vlogin e vazhdoj nesër. Ciao! Krejt qëto sene kanë mu paketu. Nuk janë veç qëto, janë edhe disa tjera mrapa që nuk jeni të mujt mi pa. Po, unë e qëtash duna me këqyrë se shka ka me marrë me veti për ku të shkoj në Kosovë, janë disa sene që tash e mbyjen, duna mi marrë, kështu që krejt qëto kanë pas njëherë me shku me një agjenci transporti, po me atë agjencinë e parë që i qojshim na, pat dështu herën e fundit nuk, nuk i pat qu senet edhe me nxi e patëm gjetë. E ato senet ma të mdhaja që ka pas kauqa, shumë sene ka pas, e, nuk e di se majnë ma, po ma shumë ka pas kauqa edhe shumë rraqe tjera. Edhe një kofer tjetër u kon me drita, e, me lampa, drita, edhe ato e patëm qu, po këto enë të patëm lënë, thamë s'pi qojmë njëherë, se nuk e dishim kush janë këta tjerë, ta pe na shkojnë, as pe na shkojnë, edhe i pata lënë për mi orman të djali edhe janë me që aty. Kështu që tash, masi përshkojmë e në Kosovë, për vit ri, edhe sigurisht që ndërtohet edhe kuzhina e re kur të shkojmë. Tash ti kam edhe disa sene, se kemi mënu si vjetë mi prit atë në shtëpi vitin e ri, besoj që me familjar. Unë atje i kam krejt ka një ose ka dy sene, nuk kam shumë. Kështu që i kam dy tenxhere, një pak ma të madhe, një ma të vogël edhe një filtere. Gota, pjata, lugë, piruna, krejt i pata ble atje. Sigurisht që edhe na këto patëm ble disa sene, po masi nuk patëm mujt mi qu. Thash t'i këqyri që si heri, po po mendoj mi hek prej kutijave, mi palu diqysh edhe me mujt me na zonë gypeki, se problem shumë sene. Plus kemi mi qu ploqen e shpëretit që nuk e patëm qu me transport, se thëshim për na thejet ose diçka, edhe ato du të mi marr, e, shka muj me marr, i marr, shka nuk muj, nuk i marr. Kështu që yes, t'ja nisim edhe t'ju karxoj edhe juve. Nëse i keni pa videot e mia të para, këto janë ndër disa sene që i pata ble për shtëpi atëherë. Edhe më doket që janë bo që një vjet gati që i kom ble edhe janë met qëtu. Kështu që yes, tash ta këqyrim. Nuk jam ngut mi qu, thësha kur të marohet kuzhina e re, ma mirë i qaj edhe... I kena bo edhe disa blerje kohëve të fundit, po nuk e di a ju kom tregu. Gota kom marrë. Janë këto gotat e vogla të kafes për espresso. Janë shumë të lezetshme, doken kështu. Edhe këtu i shkruan Königsglas. Këtu janë 4 copa. Në fakt, qëto i ka marrë burri për veti, edhe i pata pëlqy. E une i ku marrë kësi të pak ma të mbaja. Po, këtë janë këto, po. Une i pata marrë kështu për cappuccino, ose edhe latte macchiato muj me bo këto. Janë këto. Qëto doken, janë shumë të lezetshme, janë shumë të bukura dhe prej këtënve janë 6 copa. E këtu është një kështu si gjygym i qejit, po është i vogël i gjomes, si gjygym doket, po është i gastare. E këto e ka ble burri për veti, se ai ma shumë pin qeja. Këto më doket i kemi marrë në Penny. Edhe në Penny patëm prua si gota, po jënë konë të qysh forma shumë kaba, shumë jo e mirë sa këto që i kemi ble në Otto. Nejse, kjo është një, më thonë, gjygym nështë, po i gjomes, i gastares. Edhe ka këtë kullusën këto që mund është me shti qejën, edhe mas nej këto me kullu poshtë qej edhe mi pi. Mi qitë në gotë, mi pi, nashta për 2 qeja. Edhe është shumë e bukur, shumë estetike. Uf, tjetër janë këto 3 filteret. Nashta përfundoj e marrë veç një, se atje e kam një, besoj që edhe një edhe më del po për këto 2 javë. Herën tjetër muj mi qu edhe një. Pastaj e pata ble qëto, është për djatha, për sallat, për sallama ose ta mund është mi shërby edhe kështu, po edhe është një qështu si pjatë, si dras, këtu mund është edhe me pre, edhe mi lonë senet këto që i ki pre, mi shti në frigorifer, që mes mu prish ose diçka, kështu doket, nuk e di, e patëm ble, këta kum pas ble pak ma moti, edhe më ka mirë qështu, kështu doket për shembull. Ose kur ti shërben për mëngjes këto sallamat, senet edhe nëse të pran diçka, mund është thjesht mi mlu edhe mi shti apet në frigorifer. E ditën në Galeria Kaufhof i kemi ble qëto gota, janë konë me zbritje 16 euro e 99, 17 euro. Janë shumë të bukura kështu. Po edhe këto sigurisht janë met këtu, edhe janë shumë të plota, si gotë është shumë e trash, e plot, janë shumë të bukura. Edhe këto duna mi qu, po këto zbesoj që i marr i qaj një herë, se kam boll gota atje. Kështu. Po janë shumë të lezetshme. Kjo i ka 4 kështu ma të vogla, edhe 4 ma të mëdha. 8 copa pra i ka. Du mi do senet çka nuk kam i marr, çka kam i marr, edhe mi lon qëtu onash. Edhe këto s'kam i marr. Fakt i kisha marr, po ka shumë sene. Masnej janë këto seti i lugëve, pirunave, thikave, edhe kjo është shumë i mirë edhe shumë i bukur si set. Këto i ku me mshel me lipak aero ose qysh mi thonë. Ups, okej. Që qysh doken. Janë për 12 persona, janë shumë të mira. Kështu doken, janë thjeshta, por shumë fine, të holla, kështu edhe shumë të lezetshme. Është pironi, pa lugën e vogël, lugën e madhe, sigurisht edhe pirunin e madh, pirunin e vogël. Në fakt i kisha marrë, po nuk e di a muj mi marrë. Edhe pse atje kam diçka, diçka, nuk e di, se me bo me së mi zonë, e lo. Po janë filteret, zi. Besoj që e marr vetëm një të madhe edhe janë këto. Masnej, këtu i kam disa tenxhere edhe edhe këto janë set. Edhe këto kanë pas me shku. Këto edhe këto janë met. Sa vështirë çelen do. Këto janë kapakat. Këto janë qështu set, që për vit të ri e mbyn me gatu e me bo aty normal ma shumë sene, për që ata i kisha marrë, se për ndryshe nuk i kisha marrë qëtash. Këtu te kjo valixhja tjetër, edhe këtu kam boll sene, edhe këtu kam një Për ata që e kanë pa në fillim, këto janë një set i pirunave dhe thikave. Janë për 6 persona, janë për mish ma shumë edhe janë shumë bukura. Sidomos ky modeli qështu me kësi druni më pat pëlqy shumë. Edhe i patë marrë dy komplete për kësaj. Një komplet e kemi qu ato verës. Edhe Këto isha nashta ndrynë, po s'e pata përdor. Edhe këto janë shumë, shumë, po shumë, ah. Edhe këto janë shumë të bukura. Thika është kështu me maje, edhe është ma e pret se këto normale që janë aty. Edhe tamam janë ekstra për mish, edhe kjo piruni, piruni këtu është shumë ma i hollë, janë tepër të mira. Kjo mshelet qështu edhe këto du mi marrë e 12 copa na dalin bo. 6 i kam atje edhe 6 prej kësaj, 12 janë perfekt për mish ose për për gjithçka. Masnej i kom marrë këto disa thika tjera, këto janë shumë të mira, unë i kam dy prej kësaj këto që i pata ble. Janë 6 copa edhe Janë shumë shumë të mira. Këtu një herë i pata ble disa sene për banjo që nuk e di a kanë me mbyt najherë veç. Pas ble shumë ma moti edhe mendojsha që i përdorin nashta për banjo nelt muj najonën mi përdor. Nuk i përdori, këto nuk du mi marrë. Shka ka marrë këto? Edhe këto gjithqysh du mi marrë. Këto janë një komplet thika. Këto po du mi marrë gjithqysh se besoj që më vynë për me pregatit për të mish ose diçka. Edhe këto jo, nuk du mi marrë, edhe kjo është si një lloj shka me thonë, tenxhere, po me kapak që mund me hi edhe në furrë. Është qështu. E ka edhe këtë pjesën, kjo më doket është mu përdor, ose mu përdor veç e veç, ose mu përdor si dyshe kështu për tavë, mundesh mi shti në furrë, edhe kjo është shumë e mirë, po jo shumë kaba. Edhe këta njëherë i pata ble te Actioni, është kështu një dras poshtë me këto gotat këtu, për për me shërby diçka naj ushqim, qështu naj rraqe, kështu është. Kjo i paska këto gastari pak ma trasha, ma të mira. Këto janë kartona që nuk pja heki, pi lo qashtu për mi mbrojt, edhe duket qështu, shumë e bukur. Afër, i kam këto çarshafa që i kum la, që ju tregova që i bleva në Aldi, këto janë katër çarshafa që i shtron për fundi aty në jogi. Këto kum pas nevojë shumë, edhe i morra. Masnej këto janë këto tre llafat, njëherë i kum shti qëto, po kum mendu mi blej një asi një kese kështu me vakum, Është m'ja ngrej krejt ajrin a. Edhe këto i kum la edhe i kum shti direkt në kese tash mos të m'zhlyhen ose diçka mos të mos m'i bje plumi. E kishin një të mirë që po mujshe edhe mi shti në maqinë mi ter edhe perfekt për një ditë i kum la edhe i kum ter kënat. Masnej këto vetëm këto nuk e kum la hala se nuk e di. Këto duna mi la sot, edhe kjo po bëjka me hi në maqinë mu terë, kështu që e laj, e shti në terë edhe nashta e lo në këtë paqetën këtu, që e kish shumë të mirë. T'ja nisim disa mi shti qëto. Kjo korpa që është shumë e mirë edhe e madhe mjaftushme. Këtu po menu mi shti këto senet që bleva në aksion, këto gjithë që du mi marrë. Edhe disa e mi marrë, se s'besoj që i marrë. Qëto. Këto drasat gjithë qysh. Edhe këto pijatat e drunit gjithë qysh du mi marrë, nuk të dja milion në këtë pjesën, hajtë se pilo. Qëto pilo bashkë, për mshele qështo. Që pa hiri mos më më gërvishta najsa. Nuk jam naj paluse e mirë, po t'ju kallzoj edhe diçka, shka mu ka kujtu. Për ata që i kanë po krejt videot e mija, besoj që mundet m'ju kujtu edhe kjo, e, pata blete galeria Kaufhof, kur ka pas, kur ka pas një herë zbritje, janë këto këto e, dekorimet për vitin e ri që i pata ble. Është kjo që pata mendu mi vjep nashta n'derë ose dikun. Qështu duket. Jonë konë shumë lirë dhe s'di pse i pata marrë. Po, masnej janë këto tri qërapa. Pata mendu edhe këto si heri për vitin e ri. Mi shti naj dhurat vogël për mu, djalin edhe burrin. Qështu. Masnej mu ka kujtu që e bleva që të që të fjongin e kuq që ju thash që e bleva në aksion. Mu kanë kujtu që i kum ble këto topat, këto topat e pishes, ose pemës, që janë me kitë fjongin e kuq. Çfarë rastësie. Kjo me këto perfekt. Sa bukur kanë më najt këto bashkë krejt, më nëzë për pres. Se menova, thash mi ble një shirit kuq, i kum po, tash pi bojnë edhe me kitë fjongin e madh, të gat, ose unë e thash nashta e lo edhe qështu, po pi bojnë edhe me disa shirita të vogël që pi bojnë si fjank edhe pi angjesin në pemë, disa drita edhe kaq. Edhe menova edhe qëto topa, disa topa thash, nashta ja marr, jo krejt, se ka shumë. Po edhe këto tjerat nuk e di a i përshtaten, thash i lo për i lo ose i qaj herën tjetër, edhe kjo është kështu, këto i pata menu, nuk e di, pata marrë jo në kohën në zbritje edhe shka kum pa i kum marrë. Këtu është një top, si, si top bore, edhe është me drita. Këto, edhe kjo është e bukur, po shumë të kaba. Edhe këto topat e pemës, sa të bukura që janë. Tamam bërë fix i kanë ra me fjongin që ja kom ble. Masnej një koka kështu, i ka këto ngjyrat kuqe, zi, bar, pes kësi pasna. Po thash, unë atje, më me dalë mi ble edhe disa topa thjesht, veç thjesht më konë të kuq. Kam edhe këto, po për mos mu ngarku ma shumë. Më mos mi marrë krejt këto. Ku është kanë bërë? Edhe qështu. Po tjerat edhe këto ja kisha vanu, janë të bardha. Po edhe këto, thash mi marrë krejt bardha disa. E di shka, mi marrë krejt këto të bardhat. Edhe pse janë pakës me silver këto, s'ka gajle. Janë qështu. Kjo tregoj pak ma afër qysh duken, që qështu janë. Edhe i pata marrë shumë lirë me 70%, disa janë 50%. Janë shumë kvalitet, jo sikur ato që thehen direkt, to janë shumë të forta. Tri janë kështu si gold, diqysh. Janë këto dyja edhe kjo tjetra. Këto si vjet në shpi, nuk du me qitë pishen hiq, se ka fundi i dhjetorit kam me shku atje, nuk po mendoj mi qit hiq këto pishen. Edhe pse e kam një pishë të vogël, nuk e më zanë shumë vend, po no, qëto pi marr, që kjo po, nashta muj, muj me asi, masi ka ngjyrat pak a shumë si të njëjta, si jam të kry hiq punë diçka. Edhe që këto është shumë cute. Qa mi bo me kësaj. Qështu kur të blen, e din që zërë e kimi qu, edhe apet apet i blen. Po nejse. Tjera atoj diçka, diçka, ku ja, ku është Maja që e nisa? Që? Qëto dyja pi marr. Pi marr këto, e atë setin e madh, pi lo krejt në shpi. Nuk pi marr hiq. E marr herën tjetër, se kështu ashtu veç dy javë janë. Do mi marr një feltere edhe, nuk pe di a mi marr dy tenxhere, a një. Edhe një tenxhere. Ose dy. Ta këqyri cilën e ka ma të madhe. E kisha marrë edhe qëto. Shumë e lezetshme. Kilo qëto. Qëto rria. Do na mi marrë qëto i shtit direkt masi janë që nuk prishen. Okej. Qëto disa drita i ka ble burri, se dja i pa ta tregu. Ande. Për mi ngjit te televizori. Provoj qëto Amazon. Okej. Këtu muj me shti hala naj san, këqyri diçka shka nuk është që mundet mu fry. Ja. Qëto e kisha marrë. Pi marrë qëto. Këto jo, kjo është pak si shumë e madhe. Jo. Këto do të më marrë. Këto pi heki prej kuties. Edhe këto pi heki prej kuties, kështu që të. Qëto. Po nuk isha patëm. Qëto. Okej. Qëto gotat e mia nuk do të marrë. Qëto. Jo, dhe qëto të një. Masi një zonë, qëto kutia e gjurit. Shumicën e rahatova, që ato dyja janë me enë, këto me plafa, çarshafat, edhe ato zbukurimet i lash aty në nel për momentin, se nuk i marr krejt, veç disa shka më vyjen. Kështu që edhe ato plafat edhe çarshafat dura m'ja ble atë kesen e vakumit, shtyp mi bo ma t'vogla, kështu që yes, qëto janë për momentin. Qysh thash e kemi edhe ploqen e shpëretit, ato du të mi qitë dikun për mi aty ku t'palon krejt senet. Edhe Tesha, tesha që nuk di qysh dojmë mi marrë ato. Do të me këqyrë sa ma pak me marrë edhe sa ma trasha, po sa ma pak. Kështu që ky ke vlogi jem për këtë javë. Shpresoj shumë që ju ka pëlqy. Mos harroni me bo subscribe, like, comment videos teme. Tregomni a ju pëlqyn këto senet që i paketova. Shka kishit shtu ose shka kishit hek prej këtënve seneve se nuk e di edhe une saktësisht shka m'vyn e tek e m'vyn, edhe pse janë veç 2 javë. Kështu që unë e pi përfundoj videon qëto edhe na shihemi në videon tjetër. Ju dua shumë. Bye, tung tung.